Nëse ke një apartament në Tiranë që ke blerë prej vitesh dhe ke bosh ose ke dhënë me qira dhe je i pakënaqur, ky mesazh është për ty. Unë jam Armand Shkëmbi nga Real Deal Properties, agjencia imobiliare më profesionale në Shqipëri. Shiko, shumë shqiptar, të cilët jetojnë jashtë, kanë blerë një apartament në Tiranë me shpresën dhe dëshirën se dikur do kthehen dhe do të jetojnë këtu. Por ndodh që pas shumë vitesh jetë në emigrim kanë kuptuar që nuk do kthehen më. Dhe ata vendosin ose ta shesin pronën, ose ta hapin me qira. Kur duan ta shesin, janë largë dhe nuk din si ta menaxhojnë procesin. Kur e japin me qira, ndodh që ja japin një qiraxhiu, dhe qiraxhiu ose largohet para kohe, ose i dëmton pronën dhe duke qenë në një shtet tjetër, ata nuk e ndjekin dot situatën. Ndaj dhe Real Deal Properties ka përgatitur një paketë për të ndihmuar pikërisht shqiptarët që jetojnë në emigrim. Dhe si ndihmojmë ne? Në rastin e shqitjes, pra kur ti je bërë gati për ta shqitur pronën, sepse tani mendon të investosh në vendin ku jeton, ne marrim përsipër situatën që nga dokumentacioni, pra nëse ke ndonjë problem të vogël me dokumentat, e zgjidhim ne, e më pas në marketimin e pronës, shqitjen e saj, dhe ti u thonë në Shqipëri vetëm për të firmosur kontratën e shqitjes dhe për të marrë lekët e tua. Nëse nuk je gati shpirtërisht për ta shqitur pronën, pra nuk e arritur akoma në këtë moment, por do ta japësh me qira, të situatës zgjidhim ne përmes menaxhimit. Menaxhimi do të thotë që ti je pronën me qira tek Real Deal Properties, te kompania jonë, dhe ne pastaj e japim me nën qira në klient që e marrin atë afat shkurtur, afat gjatë. Vlera këtu është që pavarësisht nëse ka apo jo klient me qira në pronën tënde, ti merr lekët e tua rregullisht dhe kur ka problematika me pajisjet në pronë apo me shërbimet e tjera, ti nuk shqetësohesh më sepse situatën e kontrollojmë ne. Ne kemi staf i cili ndjek punimet në pronë, ndjek pagesat e klientëve dhe rregullon ndonjë problematik të vogël që mund të ndodhi. Ti zgjedh nëse do ta shesësh apo ta japësh të menaxhim pronën tënde dhe për gjithçka tjetër kujdesemi ne. Kliko linkun e poshtëm, vendos të dhanat e tua dhe një prej kolegëve tanë do të të marrin telefon për të diskutuar se si bëhet ky proces, se si ti mund të shesësh apartamentin tënd apo ta japësh në menaxhim te Real Deal Properties. Në të dyja rastet ne kujdesemi nga fillimi i procesit deri në fund. Dhe me fund kam parasysh kur lekët hyjnë në llogarinë tënde bankare. Edhe një herë kliko linkun më poshtë dhe ne do të kontaktojmë së shpejti për të filluar bashkëpunimin ton. Faleminderit.